Lufta në Ukrainë ka rritur ndjeshëm shqetësimin e Ballkanit për luftën. Për të analizuar më tej këtë situatë, do të kemi sot në një lidhje të drejtë për drejtë nga Shkupi analistin Sefer Selimi. Zoti Selimi, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Atëherë, si shikoni zhvillimet politike në rajon në kuadër të luftës Rusi-Ukrainë? Po gjithsesi që fillimi i luftës e cila tani më ka hyrë në muajin e dytë të zhvillimeve në Ukrainë, një agresioni pa provokuar rus ndaj shtetit të pavarur të Ukrainës do të sjellë ndryshime tektonike në më tepër fusha. Dhe këto fusha janë gjithsesi të ndërlidhura shumë me njëra tjetrën, duke filluar nga infrastruktura e sigurisë euroatlantike, energjetike, tregtare e kështu me radhë. Dhe pa dyshim që kjo do të sjellë edhe zhvendosjen e sferave të influencës me potencialin për të krijuar probleme të sigurisë edhe në rajonin tonë. Nuk do dyshim që trania e influencës ruse ka qenë prezente dhe vazhdon të jetë edhe sot e kësaj dite me një intensitet ku Rusia Ballkanin Perëndimor e sheh si një fushë në të cilën mundet të shtrijë interesat e veta, duke përdorur kryesisht forcat destruktive ndaj qëllimeve strategjike të cilat i kanë vendet e Ballkanit Perëndimor dhe që kryesisht lidhen me integrimet euroatlantike. Prandaj mendoj që për të defokusuar opinionin botëror dhe për të në një forum për të shtrirë frontin e përplasjeve me botën demokratike, Rusia do të tentoj që të destabilizoj në një form apo tjetër edhe rajonin tonë. Jo më larkë se 4 ose 5 ditë nga Maqedonia e Veriut u shpallën 5 diplomat rusi persona non grata, e 2-3 ditë para asaj, po ashtu ndodhi e njëjta edhe në Bullgari, ku në mënyrë të drejt për drejt u tha që këto diplomat apo agent, si që klitet në opinionin publik, kam punuar për të sabotuar procesin e negociatave ndërmjet Maqedonisë, Veriut dhe Bugarisë dhe me këtë të pengojnë procesin e integrimit në bashkimin Evropian. Pra kemi shenjat të qarta që interesi rusë vazhdon të jetë prezent dhe aktiv në rajonin ton, me qëllimin e vetëm të destabilizimit të rajonit. Ndërkohë, javët e kaluara, simboli Z i përdorur në luftën e Ukrainës është pari vizatuar në disa ndërtesa në Mitrovicën e Veriut. A mendoni se veprimet luftarake të forcave ruse po përkrahen atje nga të rinë serb? Gjithsesi që po, mendoj që Putini është një nga liderët të cilët admirohet më së shumti nga mos them pjesa më e madhe e të rinjve sërb, posaçërisht atyre që janë ende në Kosovë, por edhe në Serbi. Ne shohim një kampanjë të fuqishme për arsyetimin e kampanjës agresionit dhe masakrave të cilët i kryen ushtria ruse në Ukrainë nga shumica e medjave në Beograd, të cilët pastaj përcillen jo vetëm brenda për brenda shtetit, por për shkak të gjuhës përçohen edhe në Malë të Zi dhe gjithsesi edhe në Maqedoninë e Veriut tek popullata etnike maqedonase. Jo vetëm në Mitrovicën e Veriut, ne kemi pasur raste të tilla edhe në qytetin e Manastirit në Maqedoninë e Veriut. Kemi pasur raste kur kamarier në restorante në Maqedoninë e Veriut kanë shërbyer duke mbajtur majcën me shenjën Z, e cila është kthyer në simbol të forcave ushtarake dhe agresionit rus në mbi Ukrainën. Dhe gjithsesi që edhe në anketat të cilët zhvillohen për matjen e opinionit publik, shihet një mbështetje për Rusinë. Dhe kjo pasaj do analizë më të thellë se cilët janë faktorët dhe çfarë ndikon që një pjesë e popullatës të mbështesë edhe të mbështesë një agresor të qartë si që është Rusia.
A mendoni se nga kjo situatë e krijuar mund të vlerësohet, të shihet futja e Kosovës në NATO? Në aspektin e sigurisë, Kosova ndoshta është edhe më e sigurt se vetë shtetet të cilët janë anëtare, përsëritisht në rajonin tonë, siç është Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, sepse prania e drejtë për drejtë e KFOR-it është një siguri që shkon, është në maksimumet e saj, sepse një konfrontim në Kosovë do të ishte një konfrontim i drejtë për drejtë së pari me forcat e NATO-s. Dhe në këtë perspektiv, Kosova nuk ka çka shqetësohet më shumë se sa shtetet fqinje, edhe ato që janë pjesë e NATO-s. Megjithatë, rrugtimi i NATO-s, rrugtimi i Kosovës në NATO varet fillimisht nga një faktor kyç, dhe kjo është mosnjohja e pavarësisë apo mosvendosja e marrëdhënieve të drejtë për drejta diplomatike me katër shtete të cilat janë anëtare të NATO-s, dhe kjo de facto pamundëson që Kosova të bëhet anëtare e plotfuqishme e NATO-s, sepse për të anëtarësuar në NATO, siç e dimë të gjithë, është një proces i cili është i ndërlikuar, është proces i gjatë që përfshin më tepër protokole, dhe protokoli i fundit apo miratimi i fundit është vota unanime e të gjithë anëtarëve për ta përfshirë në aleancë. Prandaj mendoj që tani për tani kjo mund të përshpejtojë njohjen e Kosovës edhe nga këto vende, të cilët ende nuk e kanë njohur, siç është Greqia, Spanja, Slovenia dhe një shtet tjetër, të cilët de facto blokojnë rrugën e integrimit në NATO. Prandaj fokusi kryesor duhet të jetë presioni mbi këto shtete për të njohur pavarësinë, e pastaj rrugtimi do të jetë perspektiva për integrimin në NATO ose për të bërë anëtare plotfuqishme do të jetë shumë e qartë dhe shumë e kapshme se ç'është në këtë moment. Gjithashtu, si mendoni se shqetësimi për rajonin mund të rrisë shpresat për përshpejtimin e pranimit të këtyre vendeve në Bashkimin Evropian? Në perspektivën time është fatkeqësi që ne duhet të arrim në këtë pikë për të parë integrimin në Bashkimin Evropian si pjesë e politikës së sigurisë dhe jo si pjesë e politikës së prosperitetit, zhvillimit ekonomik, rritjes së standardeve, dhe të kërkojmë që të rritet presioni për përshpejtimin e këtij procesi për shkak të një krize në një pjesë tjetër të Evropës. Por ashtu siç janë rrethana dhe ashtu siç po zhvillohen ngjarjet, do e mos që Bashkimi Evropian do duhet të zgjohet nga letargjia me të cilën e ka marrë si për të mirëqen procesin e integrimit të Bashkimit të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, dhe herë duke nxjerrur naze dhe teke të cilët kanë mundur të evitohen, dhe tani të mos jemi në një situatë të ktill siç jemi sot, ku në Maqedoninë e Veriut për shembull besimi apo mbështetje për procesin e integrimit në Bashkimin Evropian është në nivelet më të ulta në opinionin publik. Dhe kjo gjithsesi që krijon hapësirë, krijon vakume, krijon mundësi për forcat të treta, të cilat janë të interesuara që Maqedoninë e Veriut dhe rajonin ta mbajnë larg strukturave euroatlantike, dhe të keq përdorin këtë zbrastirë për të avancuar interesat e tyre strategjike, siç janë fillimi i ndarjeve mes etnive të ndryshme, qoftë në aspektin etnik, qoftë në aspektin religjios, nxitjen dhe mbështetjen e korrupsionit, e cila e dobson demokracinë funksionale dhe i bën funksionarët dhe politikanët vulnerabël ndaj shantazheve dhe ndikimeve nga agjenturat të ndryshme qëllimqia, e bën rajonin jo stabil, dhe në vend që të afroj më tepër drejt standardeve të cilët kërkohen për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian, e largon edhe më tepër.
Si mendoni, a ka qenë një mbështetje e fortë pro Rusis, pro presidentit Putin, edhe fitoria në Hungari të kandidatit i cili me politikat e tij është pro Rusis? Janë më tepër faktorë të cilët tani do të diktojnë se si do zhvillohet uniteti brenda për brenda Bashkimit Evropian, i cili për hir të së vërtetës ishte po aq surprizues sa që ishte edhe rezistenca e forcave të Ukrainës. Të gjithë kanë një nga kritikat më të mëdha për Bashkimin Evropian është ngadalësia dhe mos uniteti apo koha që i merë Bashkimit Evropian për të bërë unike, sidomos për politikat të jashme, të cilat në fakt janë një ngërthim i interesave individuale të shteteve të cilat janë antare. Në rastin e Hungarisë, në fillim, për të qenë i sinqert, unë kam qenë i habitur dhe pozitivisht i befasuar që Hungaria mbështeti sankcionet ndaj Rusisë, duke ditur edhe afërsin të cilën e ka president, kryeministri Orban dhe partia e ti me presidentin Putin dhe sidomos në nshkrimin e marrëveshjes së fundit për furnizim me gaz e cila u bë fill pak para se të filloj agresioni rusë ndaj Ukrajinës. Dhe rizgjedhja e ti në krye të Hungarisë gjithsesi që do tjetë një faktor që do të ndërlikoj dhe do të vështirësoj unitetin brenda për brenda Bashkimit Evropian, por do tjetë edhe një zë i fort në të paktën në zbutjen e argumenteve për zgjerimin e sankcioneve dhe ashpërsimin e tyre ndaj Rusisë. Bashkë me presidentin Orban në të njëjtën ditë u rizgjodh edhe kryeministri Vučić dhe në këtë situatë neutraliteti të cilin mundohet të proklamoj para Bashkimit Evropian dhe për para botës në fakt është anim nga Rusia, sepse në këtë luft është qartë që nuk ka neutralitet. Neutraliteti dhe të thot që mbështet një rëmpal apo tjetër rëmpal në form të heshtur. Dhe në këtë rast me propagandën e cila zhvillohet në Rusi, me minimizimin të cilën mundohet presidenti Vučić dhe Serbia t'ia bëjë masakrave dhe krimeve të luftës që ndodhin në Ukrainë, de facto është anim për nga interesat e Rusisë. Të njëjtën gjë po e bën në një form pak më të butë edhe Orbani në Hungari, ku në fjallën e fitore së ti në natën e zgjedhjes akuzoi drejt për drejt presidentin Zelenski, i cili aktualisht është heroj dhe lideri i botës demokratike de facto dhe vlerave për mbrojtjen e demokracisë, ai e akuzoi si një kundështar të drejt për drejt të interesave të Hungarisë. Pra do të sjell vështirësi, megjithatë mendoj që investimet apo riskjet të cilët janë në tavolin janë shumë të mëdha që liderët tjerë europian nuk do të lënë dhe ato amerikan nuk do të lënë që të ketë shumë manovrime të cilët mund të nxjerrin nga kursi të gjithë energjin të cilën ato e investojnë për mposhtje diplomatike, ushtarake dhe ekonomike të Rusisë, të inicuar dhe të nxitur nga agresioni rus në Ukrainë. Zoti Selimi, edhe një pyetje të fundit. Antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është i lidhur dhe me antarësimin e Maqedonisë së Veriut. Kanë shumë njerëz të cilët shprehen se aplikimi i Shqipërisë për antarësimin në Bashkimin Evropian nuk duhet të lidhet me Maqedoninë e Veriut. Ka disa të tjerë që shprehen se duhet të presim edhe Maqedoninë e Veriut. Gjithsesi, kryeministri Rama sot ka publikuar të dhënat rezultatet nga këshillimi kombëtar që është bërë dhe shumica qytetarëve janë shprehur pro ndarjes nga Maqedonia e Veriut. Ju si komentoni këto?
Un kam qenë që në fillim për rrugëtim individual të shteteve, sepse procesi integrimit në Bashkimin Evropian duhet të jetë i bazuar në merit dhe në progresin individual të shteteve drejt përmbushjes së standardeve dhe kritereve që kërkohen. Ashtu si që isha edhe në fillim kur për shkak të disa shteteve, si që ishin Danimarka, Holanda dhe të tjera, blokuan edhe Maqedoninë e Veriut për shkak të pasigurisë të tyre për aplikimin e Shqipërisë. Edhe tani Shqipëria ka ngelur peng i mosmarrveshjeve të cilat i ka Maqedonia e Veriut me Bugarinë. Unë mendoj që është pa drejt si në atë rast për Maqedoninë e Veriut, si në këtë rast ku për më tepër se 2 vite Shqipëria mbahet peng i mosmarrveshjeve ndërmjet Bugarisë dhe Maqedonisë së Veriut. Qartë. Mirë, zoti Selimi, ju falenderojmë për komentet, opinionet tuaja dhe që ishit sot me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit. Ju faleminderit për ftesën. Kënaqësi.